Familia 23-vjeçarit Rafael Tafaj, cili humbi jetën një ditë më parë si pasojë një shpërthimi, teksa ndërronte gomën e një kamioni në gomiserin ku punonte, ka hapur dyert e mortit. Familia Rafaelit është vendosur në Durrës prej 15 vitesh, por i riu do të prehet në Klos, aty ku është vendi origjinës së tyre. Dhimbja e prindërve dhe e motrës është e madhe për Rafaelin që vdiq në lule të moshës, teksa përpiqej të punonte sa më shumë e të ndihmonte familjen e tij. 23 vjeçari kishte filluar të punonte që në moshën 15 vjeçare dhe paralelisht ai kishte vijuar edhe shkollën e mesme në qytetin e Durrësit. Të afërmit bëjnë me dije se të dy prindrit e tyre, të mbërritur vite më parë nga zona e Klosit, gjenden në vështirësi të mëdha ekonomike sociale dhe vetmi burim i të ardhurave të familjes së tyre ishte puna që 23 vjeçari bënte në gomisterin, e cila gjendet vetëm pak metra larg prej banesës së tij. Djali vetëm, dy pleç kanë gjelë shtëpi, më keq më nuk ka. Që 15 vjeç, ka pas qitë në plash, marrë edhe shkollën, e pasaj vazhdoj punë te servisi, i pëlqeu puna dhe vazhdoj aty. Dardhat i ka pasur vetëm nga i djali, sepse ato nuk kanë mundësi se ku të punojnë, edhe ajo punë ka qenë punë mekanike. Kanë ardhur me mundime me halle, e me zorë janë sistemun këtu. Mund tani më mund të rrij edhe pak shteti. Punësh me 10 lekë në ditë, ç'o më bë. Këtë të mërkur policia arrestoi pronarin e gomisterisë ku punonte 23 vjeçari, Xhemal Duka, me akuzën e shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë, ndërsa procedoi penalisht shoferin e ambulancës Tiril Leba për shpërdorim detyre me dyshimet se u vonuar për të shkuar në vendin e ngjarjes.